Pjesa e 8. Fshati i Vystringen është stolisur me flamuj të shumt. Jemi mbledhur atje të gjithë, Georg dhe Heinrich Rolli, Kurt Bau dhe unë. Do t'inaugurohet monumenti i luftëtarve që është bler tek ne. Priftërinë të dy besimeve celebruan meshat në mëngjes, secili për të vdekurit e vet. Prifti katolik doli më i fituar. Kisha e tij është më e madhe, e lyer me ngjyra të ndryshme. Ka dritare me xhama qumshti të larmishme, të mjan sa të duash, veshje meshe prej kumashi dhe xhakoi me toga të bardha e të kuqe. Kurse pastori protestant ka vetëm një kapel, me mure të pasbukuruara e me dritare të thjeshta. Dhe tani, ai po qëndron në krah të njeriu katolik të Perëndis si një kushëri i varfër. Katoliku është stolisur me shirita dantellash dhe i qarkuar nga çunat e tij të korit, ndërsa i tjetri ka veshur vetëm një veladon të zi, dhe ky është i tërë i luksi i tij. Si shef reklame që jam, më duhet ta pranoj se në këto gjëra katolicizmi ja ka hedhur Martin Lutherit. Katolicizmi drejtohet fantazisë dhe jo intelektit. Priftërinë e tij janë të veshur si ata magjistarët e fisëve indigjene, dhe një mesh katolike me ngjyrat, atmosferën, temianin dhe ritet e saj dekorative është si të thuash një kampione absolute. Protestanti e ndjen këtë e përsi. Ai është një mashkull satanik dhe mban një palë syze lente trasha. Katoliku është faqekuq, buçko dhe flokët i ka të dredhur e të bardhë. Secili nga ata të dy ka bërë për të vdekurit e vet gjithçka kishte mundësi të bënte. Por për fat keq, në mes të të rënve ndodhen edhe dy hebrejnë, djemt e xhambazit Levi. Por ata mungon ngushëllimi fetar. Propozimit për të thirrur edhe një rabin në këtë ceremoni i qenë kundër vend të dy priftërinë kundërshtar, dhe bashkë me ta edhe kryetari i shoqatës së luftëtarve, majori në pension Wolkenstein, një antisemit i thekur i cili vazhdon të jetë plotësisht i bindur që luftën Gjermania e humbi vetëm e vetëm për fajt të çifutëve. Po ta pyesje për arsyen ai do të vinte më njëherë damkën e tradhtarit të popullit. Madje, Wolkenstein-i pat kundërshtuar edhe që të skaliteshin emrat e vëllezërve Levi në pllakën përkujtimore. Pretendonte se ata ishin vrarë me siguri shumë larg vijës së frontit, por së fundi ju desh të tërhiqej. Kryeplaku i fshatit kishte ndërhyrë duke ushtruar pushtetin e vet. Djali i tij kishte vdekur më 1918 në spitalin ushtarak rezerv të Verdenbrückut nga gripi pa qenë asnjëherë në front. Kryeplaku donte ta shihte edhe emrin e të birit si hero në pllakën përkujtimore, dhe prandaj shpalli shkurt e prerazi, se vdekja ishte vdekje dhe ushtari ushtar. Dhe kështu ndodhi që vëllezrit Levi siguruan dy rreshtat e fundit në pllakën përkujtimore të monumentit, pikërisht atë copës vend ku kishte shumë të ngjarë të urinonin qend. Wolkenstein-i është paraqitur i mbërthyer i tëri në uniformën e epokës perandorake. Në të vërtetë ishte ndaluar të vishesh ashtu, por askush nuk merrte ndonjë mask kundër këtij lloj sporti. Transformimi i çuditshëm që nisi më njëherë pas armpushimit vazhdoi të bënte punën e vet. Lufta, të cilën e urrenin më 1918, pothuajse të gjithë ushtarët, por ata që e hodhën hendekun shëndosh e mirë, mori dal nga dal trajtat e aventurës më të madhe të jetës së tyre. Ata u kthyen sërish në jetën e përditshme, e cila kur ndodheshin ende në për llogoret e frontit dhe mallkonin luftën, u qedukur si parajs. Tani jeta e përditshme ishte përsëri aty, e prekshme, me hallet e me mërzinë e saj, dhe si kundërpesh koha e luftës që ngritur prap në horizont, e largët e përjetuar, dhe prandaj kundër vullnetit të tyre, e ndoshta jo krejt për fajt të tyre, ishte transformuar, zbukuruar dhe falsifikuar. Vrasja në masë që e kthyer në një peripeci, nga e cila kishin pasur fatin e mirë të shpëtonin gjallë. Dëshpërimi që harruar, mjerimi që ngjyrë me bojrat çelta dhe vdekja, e cila nuk i kish për lar dot, që e bër ashtu siç ka qenë pothuajse gjithmonë në jetën e njerëzit. Diçka abstrakte, por jo më një realitet. Realitet vdekja është vetëm atëherë kur e sheh me sy nga shumë afër ose kur të zë tamam. Antarët e shoqatës së luftëtarëve, të cilët nën komandën e Wolkensteinit janë rreshtuar për para monumentit, në vitin 1918 kanë qenë pacifist, tani janë bërë nacionalistë të flakt.
Kujtimet e luftës dhe ndjenjat kameradeske që i kish pasur pothuajse çdo kush, Wolkenstein i pat shndëruar me shumë marifet në krenari për luftën. Ai që s'është nacionalist e përlyen kujtimin e heronjve të rënë, të atyre heronjve të gjorë dhe të shfrytzuar ligjsht që kishin rënë në fushën e betejës, por që do të kishin shumë dëshirë të jetonin ende. Kush e di se si do ta flaknin Wolkensteinin nga podiumi, ku është duke mbajtur fjalimin e vet, po të ishin ende në gjendje. Por ata si janë më të zot të bëjnë diçka të tillë, janë të pambrojtur dhe të shndëruar në pronë të mira Wolkensteinëve të tjerë, të cilët i përdorin për ato qëllime egoiste që i fshehin pas frazave të tilla, si dashuri për atë dhe ndjenjë kombëtare. Dashuri për atë dhe. Me këtë, Wolkensteini nënkupton vetëm mundësinë për të veshur përsëri uniformën, për të bërë kolonel dhe për të dërguar të tjerë njerëz drejt vdekjes. Ai gjëmon e bubullon majë podiumit, dhe tani ka arritur tek sharjet kundër armiqve të brendshëm, të goditjet me thik pas shpine të maskarejve të ndryshëm, tek armata apathyesh me gjermane dhe tek betimi për të nderuar përjetësisht heronjt tanë të rënë, për të marrë hakun dhe për të rimkëmbur armatën e lavdishme gjermane. Heinrich Rolli e dëgjon me përkushtim të thellë, i beson çdo fjale. Kurt Bahu, që ishte ftuar gjithashtu si krijuesi i Luanit me heshtën e thyer të ngulur në ijët, e sodit me vështrimin ëndrimtar monumentin ende të pazbuluar. Georgu të jep përshtypjen sikur ishte gati të falte jetën e vet për një puro, ndërsa unë, me një kostum ceremonial, të marr hua dhe që mbinte i ngushtë, dëshiroja të mos kisha ardhur fare këtu, por të flija me gerdën në dhomzën e saj me dritaren gjysmë të mbuluar nga një hardhi. Wolkensteini i jep fund fjalimit me një urra të trefisht. Orkestra intonon këngën e kameradit të mirë. Kori e këndon me dy zëra. Edhe ne ja marrim këngës. Është një këngë asnjëse, pa politik dhe pa hakmarrje, thjesht një vajtim për një shok të rënë në luftë. Të dy priftërin të shkëputen nga grumbullit pranishmëve dhe i afrohen monumentit. Coha që e mbulon bie. Luani u lëritë si Kurt Bahut ka zënë vend në maj. Katër shqiponja të bronzta me flatra të ndera janë vendosur tek shkallinat. Plaka për kujtimore është prej granitit të zi, kurse gurët e tjerë janë punuar në trajt katrorësh. Është një monument mjaft i shtrenjtë, dhe ne presim që pagesa të na shlyhet këto pasdite. Ashtu na është premtuar, e prandaj edhe kemi ardhur. Në mos e marrshim dot, do të ndodhemi në bust falimentimit. Javën e fundit vlera e dollarit pothuajse është dyfishuar. Priftërinë të bekojnë monumentin, se cili në emër të perëndisë së vet. Kur isha në front dhe na dërgonin për të dëgjuar meshën dhe priftërinë të besimeve të ndryshme që luteshin për fitoren e armëve gjermane, e vrisja mendjen shpesh se si qëndronte puna e këtij riti. Thosha me vete që edhe klerikët anglez, francez, rus, amerikan, italian dhe japonez luteshin po kështu për fitoren e armëve të tyre. Dhe sa kaq, e përfyturoja Perëndin si një kryetare shoqate të zgjedhur shpejt e shpejt nga zori, sidomos në rastin kur luteshin dy vende armike të të njëjtit besim. Anën e cilit vend duhet të merrte ajo? Të ati që kishte më shumë banor, apo të ati me më shumë kisha? Pastaj mendoje se ku qëndronte vallë drejtësia e saj, kur lejonte që njëri vend të korte fitore, ndërsa vendi tjetër jo. Megjithse edhe në këtë të dytin, njerëzia i falishin po me aq besnikëri. Por, hera herës e përfytyroja Perëndin edhe si një parandoresh plak dhe traskapitur, e cila ishte i detyruar të nxitonte vazhdimisht sa nga njëra pritje tek tjetra, duke ndruar gjithmonë uniformën e vet. Tani vishte uniformën katolike, pastaj atë protestanten, evangjelisten, anglikanen, episkopalen, reformatoren. Për herë, si pas meshës që celebrohej atko, tamam si një perandoresh gjatë paradave të husarve, të grenadierve, të artilleris dhe të marinës. Vihen kurorat, edhe ne kemi sill një në emër të firmës. Wolkensteini, ma zërin e ti në vrik, ja merë këngës Gjermania, Gjermania mbi gjithshka. Me sa duket kjo këngë si ishte parashikuar në program sepse orkestra hesht dhe vetëm pak zëra shoqërojnë kryetarin. Wolkensteini bëhet specikuq dhe kthehet me fytyrë nga orkestra.
Ai i trumpetës dhe pasti ai i oboes i futen melodis, që të dy e mbysin zërin e Wolkensteinit. Tani hyjnë në valle edhe instrumentet e tjera, dhe pothuajse gjysma e të mbledhurve ja marrin këngës. Por Wolkensteini e kishte filluar shumë lart dhe kënga degeneronte në një mjaullim qjerrse. Por fat, tani ndërhyjnë edhe damat. Ato qëndrojnë pak larg në sfond, por gjithsesi e shpëtojnë situatën dhe arrin ta çojnë këngën deri në fund me fitore të plot. Krejt në mënyrë të pavetdijshme, më kujtohet René de la Tour. Ajo do të kishte qenë e zonja ta këndonte vetëm fare. Pas dreke fillon pjesa argëtuese. Jemi të shtrënguar të rime dhe ca, me që nuk i kemi marrë ende parat. Për fajt të fjalimit të stërzgjatur të Wolkensteinit, na shpëtoi nga duart kursi i dollarit i mesditës, me siguri një humbje për ne. Bën vap dhe kostumi që pa ta marr hua më shtrëngon në gjoks. Në qiell nderen re të trasha të bardha. Mitryez janë rreshtuar gota të vogla me raki dhe pranë tyre krikla të mëdha me birr. Kokat e njerëzve janë skuqur, fytyrat u ndrisin nga djersa. Dreka e shtruar për shpirtrat e të vdekurve kishte qenë e undyrshme dhe e bollshme. Në darkë do të organizohej një mbrëmje e madhe vallëzimi në restorantin Saksonia e Poshtme. Nga do janë varur girlanda prej letre, flamu i zi bardh verdh. Është flamuri i Republikës Gjermane. Flamujt e tjerë janë ata të perandurisë së dikurshme dhe janë të ndaluar. Por Wolkensteini pa deklaruar se të vdekurit kishin rënë në ngjyrat e vjetra dhe të lavdishme, dhe se çdo kush që ngrej flamurin zi bardh verdh është tradhtar. Kësaj marangozi Beste, që banonte në atë shtëpi, ishte një tradhtar. Ai vërtet kishte marrë në luftë një plumb në mushkëri, por megjithatë është tradhtar. Në dhëun tonë të dashur damkose shumë kollaj si tradhtar. Vetëm Wolkensteinët nuk janë kur të tillë. Ata janë ligji. Ata përcaktojnë se kush është tradhtar. Atmosfera vjen e bëhet sa më e ndezur. Të moshuarit ngrihen e ikin, po ashtu edhe një pjesë antarëve të shoqatës. Punët e bujqësisë i thrasin. Garda e hekur, siç e quan Wolkensteini, mbetet. Të dy priftërinjt janë larguar me kohë. Garda e hekur përbëhet prej moshës së re. Wolkensteini, i cili e përbuz Republikën, por e pranon pensionin që ja siguron ajo dhe e përdor për agitacion kundër qeverisë, nis e mbajnë një fjalim tjetër që fillon me thirrjen kamerad. Kjo bëri që të më hipnin gjindet keqes. Asnjë Wolkenstein, kur ka qenë ende oficer, s'na ka quajtur ndonjëherë kamerad. Aso kohën e ishim pushkatar, dera me zile, idiot dhe kope. Vetëm mbrëmjeve, për para ndonjë sulmi, kapiteni dhe gjelati ynë hele, na drejtohi me kamerad. A i kishte frikë se mos mëngjesin tjetër do të hante ndonjë plumb pas shpine. Nisemi për të krye plaku i fshatit. E gjejmë në shtëpi duke shijuar kafe, tort dhe cigare, por as pak të gatshëm për të na paguar hakun. Ne e patëm parashikuar diçka të tillë. Për fat, Heinrich Rollin se kemi me vete. Ka mbetur tek Wolkensteini dhe po vazhdon të admiroj. Kurt Bahu është dukur në arat e grurit bashkë me një bukuroshe fshati për të shijuar natyrën. Georgu dhe unë rrim për balë krye plaku Dobeling dhe sekretarit të ti Gungaç, Vestauzit. Dukuni edhe një herë javën tjetër, na thot Dobelingu pa e prishur Terezin dhe na ofron cigare. Deri atëherë do t'i kemi bërë të gjitha hesapet në regull dhe do t'ju shlyejmë me para në dorë. Në këtë gjullurdi nuk mundëm t'a kryenim këtë punë. Ne marrim nga një cigare. Kjo ka shumë të ngjarë, zoti Dobeling, por ja që parat na nevojiten sot, i përgjigjet Georgu. Sekretari zbardh dhëmbët. Parat i nevojiten çdo kujt. Dobelingu picëron syt dhe mbush gotat me raki. Le ta ngrem nga një së bashku. Ai nuk na pat ftuar për të marrë pjesë në ceremoni. Ftesën na e bëri Wolkensteini, i cili nuk e ka mendjen tek paraja, por gjetk. Dobelingu do të qemë i knaqur sikur asnjëri nga ne të mos e kishë sjell kokën aty, ose të shumtën, vetëm Heinrich Rolli. Atë do ta kishë përcjell kollaj me duar that. Pa të mërë në ujdi që të pagueshim pas inaugurimit, thot Georgu. Dobelingu ngre supet me mos përfilje. Është pothuajse e njëjta gjë, si sot si javën tjetër, se mos ju a japin kudo parat kaq shpejt. Na japin, për ndryshe nuk e dorëzojmë porosin. E po, ja që këtë radhe dorzuat,
Hajde gëzuar. Ne nuk i bëjmë nazë Rakis. Dobelingu ja shkel syrin fshehurazi sekretarit të vet, që po e admiron. E mirë kjo rakia, ja bëjun. Ta mbushim edhe nga një? Pyet sekretari. E pse jo? Ne i zbrazim gotat me njëherë. Pra, e lëm për javën tjetër, thot Dobelingu. Jo, do ta lëm për sot, ja pret Georgu, ku janë parat? Dobelingu shtihet si i fyer. Ne pranuam të qëraseshim me cigare dhe me raki, kurse tani po bënim prapsherr. Kjo s'është as pak e rregullt. Javën tjetër, përsëriti ai. Do të merrni edhe një raki përpara se të ndahemi? E pse jo? Dobelingu dhe sekretari gjallërohen. Pandehin se kanë fituar davan. Unë vështroj te i dritares. Për jashta, si në një piktur me kornizë shtrihet pejzazhi i pasdrekës së vonë. Porta e oborrit, një lis, dhe në sfond dallohen arat e pamata e të paqme në ngjyrë të verdhë të çelët e të blerët. Ç'kemi që grindemi këtu kot? Them me vete. As është aty për jashta vetë jeta e artë dhe e blerët dhe e heshtur mes rregtimave të stinës. Si e kemi katranosur kështu këtë jetë? Më vjen vërtet shumë keq, dëgjoj tek po thot Georgu, por ja që jemi të detyruar të ngulim këmbë. Ju e dini vetë se javën tjetër parat do të vlejnë më pak. Ne kemi pasur mjaft humbje me këtë porosi. Ka zgjatur 3 javë më shumë nga që patëm parashikuar. Kryeplaku i hedh një vështrim dinak. Atëherë një javë më shumë, një javë më pak nuk prishin ndonjë punë. Sekretari Gungaç futet befas në pilaf. E çdo të bëni sikur të mos i merrni parat. Mos do ta merrni prap me vete monumentin? Pse jo? Ja presun. Jemi 4 vetë, dhe njëri prej nesh është skulptori, se kemi të vështirë t'i marrim shqiponjat, madje dhe luanin, në dalt nevoja. Punëtorët tan mund t'i sillnim këtu brenda 2 orësh. Sekretari më shtrembron buzët. Megjithmend kujtoni se do t'ja dilni në krye të çmontonit përsëri një monument të inauguruar. Vystringeni ka disa mira banor. Edhe majori Wolkenstein me shoqatën e tij të veteranëve janë patriot të flakt, shton kryeplaku. Në e provofshi, do ta keni fort të vështirë të shisni prap gurvarësht e ne. Sekretari më ngërdheshet tani a çik fare. Edhe një raki? Pyet Dobelingu dhe ngërdheshet gjithashtu. Ata na kanë në kurth. S'mund të bëjmë asgjë. Në ato çaste, dikush hyn në obor duke rendur. Zoti kryeplak, thërret i ardhuri duke e ndalur vrapin për para dritarës së hapur. Duhet të vini shpejt, ka ndodhur diçka. Çfarë? Marangozi beste, ata deshën t'ja hiqnin flamurin me zor dhe pastaj ndodhi ajo që ndodhi. Ç'është ajo që paska ndodhur? Ka shtën me armë ai socialisti qelbanik? Jo, besteja është mbytur në gjak. Askush tjetër? Jo, vetëm besteja. Fytyra e Dobelingut merr një shprehje gazmore. A, ashtu qen ka puna. Atëherë ç'keni që bërtisni kaq fort? Po ai nuk ngrihet dot, i del vazhdimisht gjak nga goja. Do të ketë ngrënë sa grushtë në atë surat që ma ka aqtë poshtër, ja bën sekretari Gungaç. Mirë ti bëhet. Që duhet ati të nga cmoj të tjerët. Ja, tani do të vim. Këto punëra bëhen me qetësi, pa e prishur gjakun. Ju do të na falni, apo jo? Na drejtohet Dobelingu rënd e rënd. Është një çështje zyrtare dhe më duhet ta kontrolloj vetë. Kërkesën tuaj duhet ta shtym ca. A i pande se tanina ka hequr qafe përfundimisht dhe vesh gjaketën. Ne ndalim bashk me të. E shohim që nuk po ngutet dhe e dim arsyen. Kur të mbërri ai në vendin e ngjarjes, askujt do t'i kujtohet më se kush e pat zdëpur në dru besten. Kjo është një histori e vjetër. Besteja është shtrirë në korridorin e ngushtë të shtëpisë së vet. Flamuri i Republikës është hedhur për tokë pranë tij i shqyer. Përpara shtëpisë është mbledhur një turm njerëzish. Nga ata të gardës së hekurt nuk ka asnjëri. Çka ndodhur? E pyet Dobelingu gjandarin që rri pranë derës me një bllok shënimesh në dorë. Gjandari përgatitet të raportojë. A ishit i pranishëm? E pyet Dobelingu. Jo, më thirrën më vonë. Mirë, do me thonë, ju s'dini asgjë. Kush ishte i pranishëm? Askush nuk i jep përgjigje. S'do të lajmëroni të vinë ndonjë mjek? Pyet Georgu. Dobelingu i hedh një shikim të ngrysur. A është nevoja? Pa kuj dhe... është nevoja se ky njeri po vdes.
Dobelingu kthehet me vrull dhe përkullet mi besten. Po vdes? Po, ka një hemoragjit fort, ndoshta ka psuar edhe thyrje, duket si kur e kanë hedhur të atë pjetë shkallve. Dobelingu e mat Georgun me sy nga maje kokës e diri në fund të këmbëve. Tani për tani, kjo mund tjetë vetëm një pandemë juaj, zoti Kroll, dhe asgjë më tepër. T'ja lëm mjeku të rrethit ta konstatoj këtë gjë. Po, s'do të vinë ndonjë mjek tjetër për këtë njeri tani në çast? Këtë merak ma lini mua. Këtu jam unë kryeplak dhe jo ju. Thirreni doktor Bridiusin. U drejtohet Dobelingu dy djelmoshave me bicikleta. I thoni që ka ndodhur një aksident. Ne presim. Bridiusi ambrin me njërën prej bicikletave të të dy djelmoshave. Kërcen prej saj dhe futet drejtën korridor. Ky njeri ka vdekur, thot, pasi ngrihet përsëri më këmbë. Ka vdekur? Po, ka vdekur. Ky është besteja, apo jo? Ai me një plumb në mushkëri nga koha e luftës. Kryeplaku që i fprishur pohon me kokë. Po, është besteja. Gjithsesi unë s'di gjë për atë plumbin në mushkëri, por ndoshta nga frika, kush e di, ka pasur zemrën e dobët. Nga zemra e dobët nuk pëson njeriu hemoragji, përgjigjet mjeku thatë. Çka ndodhur në të vërtetë? Këtë jemi duke hetuar tani. Ju lutem, këtu le të qëndrojnë vetëm ata që mund deponojnë si dëshmitar. Ai i hedh një shikim Georgut, pastaj edhe mua. Do të vim përsëri më vonë, i them unë. Bashkë me ne largohen pothuajse të gjithë njerëzit e mbledhur aty. Dëshmitar do të ketë me siguri shumë pak. Kemi zënë një tryezë në Saksoninë e poshtme. Georgu është aq i natosur saç nuk e kam parë prej kohësh. Në lokal futet një punëtor i ri dhe ulet tek ne. Ishit edhe ju kur ndolli? E pyet Georgu. Isha aty kur Volkensteini i ndërseu të tjerët të shkonin e ta hiqnin flamurin. Ta zgjësoni atë njoll turpi. Kështu u shpre. Po vetë Volkensteini a shkoi me ta? Jo, natyrisht që jo. Po të tjerët çfarë bën? Një lukuni e tërë u sul për nga shtëpia e bestes. Ishin të gjithë të pirë. Po pastaj, unë mendoj se besteja është vetë mbrojtur, ata sigurisht që spa të ndërmen të avdisnin, por pastaj ja që ndodhi. Besteja s'deshi të alshon të flamurin nga dora dhe ata e hodhën të atë pjetë shkallve. Ndoshta mund të kenë goditur mizurisht edhe në kuriz. Kur është njëriu i dehur, nuk u adi ku firin forcave të veta. Por, për ta vrarë, s'ka ndashur kur se si. Donin të jepnin vetëm një mësim të mirë. Po, pikërisht ashtu. Kështu ju a ka parashtruar çështjen Volkensteini, apo e kam gabim? Puntori pohon me kokë dhe pastaj topitet. E nga e dini ju? E marrë me mend, ishte ashtu apo jo? Puntori rrigoj kyçur për disa çaste. Me që e ditë keni, pse më pyesni? Bilbzon më së fundi. Kjo është diçka që duhet konstatuar me saktësi, me vrasjet merret prokurori. Puntori merr një pamje të trembur. Unë s'kam të bëj me këtë mesele, nuk di asgjë. Ju dini shumë, por ka edhe mjaft të tjerë që e dinë se çka ndodhur. Puntori i jep fund birrës së vet. Unë nuk thash gjë, ja bën ai me ton të vendosur, dhe nuk di asgjë. A e dini se ç'mund të më ndodh po të mos e kyç gojën? Jo, more zotri, me mua s'keni gjën vi, kam grua dhe fëmijë për të ushqyer. Mos ju gënjen mendja se do të gjej punë po të më flakin në rrugë, pse s'dita ta kafshoj gjuhën. Jo, more zotri, gjeni ndo një budala tjetër, jo mua. A ish duket. Kështu do të thonë tani të gjithë. Ja bën Georgu i ngrysur. Ne presim. Por jashta shohim Volkensteinin të kalon rrugës. Tani e ka hequr uniformën dhe në dorë mba një valigje boj kafe. Ku dreqin po shkon? E pyesun Georgun. Në stacionin e trenit. Nuk banon më në Vystringen. Është transferuar në Verdenbrück, si kryetari rrethit për shoqatën e ish luftëtarve. Këtu erdhi vetëm sa për inaugurimin. Në valigje ka uniformën e vet. Vjen Kurt Bahu bashkë me mikeshën e tij fshatark. Kanë sjell lule. Vajza e re mërzitet shumë kur merr vesh se ç'kishte ndodhur. Mbrëmja e vallëzimit do të anulohet me siguri. Nuk besoj, e ngushlloi unë. Jam e sigurt. I vdekuris është kallur ende në dhe. Haçter slëk. Georgu ngrihet nga vendi. E jam, thot. S'kemi ç'të bëjmë. Duhet t'ja zëm për sëri derën Dobelingut. Fshati ka rënë për një herësh në një qetësi të plot.
Dielli qëndron pjertazi, prapa monumentit të luftotarve. Luani i mërmert i kurt bahut farfurin. Dobilingu na pret tani pa pikën e përzemërsis vetëm si njëri i veshur me pushtet. Mos do të më hapni prapat muhabetin e parave tani që kemi një rast vdekjeje? Na thot pa na lënë të hapim gojën fare. Do të hapim, i përgjigjet Georgu, ky është zanati ynë, ne gjithmonë ndodhemi për para rasteve të vdekjes. Duhet të duroni edhe ca, tani s'kam kohë. Ju e dini fort mirë se çfarë kanë gjarë. Këtë e dim, ndërkohë kemi marrë vesh edhe ato gjëra që zdihen. Mund të na regjistroni si dëshmitar, zoti Dobelling. Ne do të qëndrojmë këtu derisa të marrim paratë tona. Pra, nesër në mëngjes do t'i vihemi me shumë kënaqësi në dispozicion policisë së krimeve. Dëshmitar? Çfarë dëshmitarësh? Ju sishit fare të pranishëm. Do të dalim dëshmitar, qysh e tek kjo është puna jonë. Edhe ju duhet të jeni fort i interesuar që të merret vesh gjithçka në lidhje me vrasjen e marangozit Beste, me vrasjen dhe me shkaktarët e vrasjes. Për një copë herë Dobelingu ja çakërriti syt Georgut. Pastaj thot ngadal duke i ndar fjalët me rrokje. Mos keni ndërmend të më bëni presion? Georgu ngrihet nga karrigja. As më shpjegoni pak se ku e keni fjalën? Dobelingu nuk i jep përgjigje. Vazhdon ta vështrojë ngultas Georgun. Georgut si luan qerpiku. Sa kaq Dobelingu i afrohet një kasaforte, e hap dhe rreshton disa pako kartmonedhash në tryezë. Numrojeni dhe më lëshoni një dëftes. Parat janë lënë midis gotave të zbrazura të rakis dhe filxhanëve të kafes, mbi sofrabezin e kuq me kutia. Georgu i numron dhe mbush dëftesën. Unë hedh syt prap jashtë dritares. Arat e verdha e të gjelbra shquhen ende, por tani nuk ta ngjallin mendjesinë e jetës, janë diçka më pak dhe diçka më tepër. Dobelingu e merr dëftesën. Besoj se e keni të qartë që s'do të vendosni më asnjë gur varri në varrezat e fshatit ton. Georgu tund kokën. E keni shumë gabim. Kemi për të vendosur që ç'kem me të, madje këto ditë, për marangozin Beste, falas, dhe kjo s'ka të bëj fare me politikën. Në qoftë se ju mbushet mendja ta vini edhe emrin e Bestes në monumentin e luftëtarve, ne jemi gjithashtu gati ta shtojmë falas. Kjo s'ka për të ndodhur. E mora me mend. Ne nisemi për në stacionin e trenit. Pra, ai kopuku i paska pasur parat aty, themun. Natyrisht e dija që i kishte, tet javë më parë ka spekuluar me to dhe i ka mbushur xhepat mirë. Hallin e kishte që të fitonte dhe disa qindra mira të tjerë. As javën e ardhshme e s'do t'i kishim marrë dot. Në stacion po na pristin Heinri Kroli dhe Kurt Bahu. I morët parat? Na pyet Heinrihu. Po, isha i bindur. Këta janë njerëz shumë të ndershëm të besës. Po, të besës. Mbrëmja e vallëzimit u anulua, na njofton Kurt Bahu, biri i nënës natyrë. Heinrihu rregullon kravatën. Ai marangozi e pati vet fajin, i sfidoi paturpsisht. Qysh i paska sfiduar, duke varur flamurin zyrtar të shtetit? Sfidi ishte. Ai e dinte se çpikpamje kishin të tjerët. Duhet ta kishte parashikuar që do të plaste sherri. Kjo është më se logjike, apo jo? Po, Heinri, është logjike, i përgjigjet Georgu, dhe tani ma bëj qefin dhe ma mbyllat sqep logjik që ke. Heinri Kroli ngrihet i fyer. Matet të thot diçka, por tërhiqet kur shef fytyrën e ngrysur të të vllajt. Sa kaq, bën sikur shkund pluhurin nga xhaketa e vet sportive. Pastaj rrotullon kokën sa ndej këtej dhe pikaz Wolkensteinin, që gjithashtu po pret trenin. Majori në pension ka zënë vend në një stol të mënjanuar dhe do t'i pëlqente shumë, sikur të kishë sosur ndërkohë në Verdenbrück. S'para duket fort i kënaqur kur i afrohet Heinrihu, por Heinrihut si bëhet shumë vonë dhe i ulet pranë. Si do të përfundoj ajo çështja? E pyesun Georgun. Përfaqet zez. Asnjëri nga fajtorët s'ka për t'u gjetur. Po Wolkensteini? Edhe ai do të dalë pa lagur. Vetëm marangozi do të dënohej po të ishte ende gjallë, jo të tjerët. Një vrasje politike kur e kryejnë të djathtët është vepër e nderuar dhe i ka të gjitha rrethanat lehtësuese me vete. Tani vërtet kemi një republikë, por i kemi marrë në dorëzim të paprekur edhe të gjithë gjykatësit, në punësit dhe oficerët e kohës së shkuar. Ç'mund të presësh tjetër nga ata?
Të dy janë ngulim syt pus mbrëmjes së përskuqur. Treni afrohet i zi dhe duke turfulluar, po si një karrocë varrimi. E çuditshme, them me vete. Ne të gjithve na kanë parë syt aq shumë të vdekur në luftë dhe e dim fort mirë se 2 milion nga tanët kanë rënë kot së koti në fushën e betejës. Atëherë, se shqetësohemi kaq shumë për një të vetëm, ndërsa të 2 milionët pothuajse i kemi harruar. Por ndoshta ndodh kështu sepse një i vetëm është gjithmonë vdekja vet, kurse 2 milion janë gjithmonë vetëm një statistikë.